Podstemo. Mi predite per infrastruttura per to, con ne puoi citare? Podstemo? Oh, non so. Atëherë përshëndetje të gjithë ftuarve sot dhe ekipit prezent. Për një ditë do thosha shumë shënuar për qytetin e Shkodrës. Sot do bëjmë edhe prezantimin e kandidimit për European City of Sport, i cili do presim me shumë kënaqësi që dhe me vendimarrje të shpejtë për të realizuar vitin që vjen në qytetin e Shkodrës. Sot do kemi mundësi të bëjmë një prezantim të detajuar të gjitha aktivitetet dhe organizimet që ne menojmë si qytet për të realizuar. Ky është një aplikim i bërë nga kryetari i Bashkisë Shkodër. Kemi muaj që i përgatitemi për të marrë kandidimin dhe për të fituar postën e organizimit të këtij aktiviteti, i cili do të thotë këtë një impakt fantastik për qytetin, si në aspektin e sportit, ashtu në aspektin ekonomik dhe ati turistik. Infrastruktura, sportistat, vetë bashkia, po edhe qytetarët bashkë me një numër të madh turistë dhe gazetarë që do vinë, do ketë një benefit shumë të madh për të gjithë aktorët kryesorë të këtij aktiviteti. Unë kam dëshirën të prezantoj sot të ftuarit, të cilën do bëjnë një fjalë përshëndetje sot dhe do t'rregojnë diçka më shumë rreth aktivitetit dhe eventit që ne presim të jemi pjesëmarrës. Ja fjalën zotit Lupateli, që është dhe president i ATE. Almeno il segretario generale parlerà in inglese. Oroni, kush do përkthehen? A më shpërthy pak? Po, Antonio, më shpërthy. Bene, ringrazio il sindaco di Shkodra per l'incontro che abbiamo avuto stamattina presso il municipio. Atëherë falenderoj kryetarin e Bashkisë Shkodër për takimin që kam pasur sot në mëngjes në bashki. Visto l'interesse per la candidatura di questa città europea dello sport, visto che è già stata Tirana due anni fa. Kena po interesin e qytetit Shkodrës për me kenë që qyteti Europian i Sportit, duke qënë se në vitet para arse, ka kenë edhe qytetit Tiranës. Essendo qui con compagnia del Presidente del Comitato Olimpico Albanese e del Vice Ministro Endriossa, ho una garanzia che la candidatura di questa città sarà al massimo della possibilità di essere un domani riconosciuta da Bruxelles come città europea dello sport per il 25. Jam sot i sigurt në praninë e presidentit të Komitetit Olimpik Shqiptar, zotit Fidel Ylli, dhe në prezencën e zëvendës ministrit të sportit, zotit Endrit Hoxha, jam i bindur që kandidatura e Shkodrës ka me kenë një kandidaturë shumë bindëse për vitin 2025 si qyteti Europian i Sportit. La nostra organizzazione che io ho fondato 25 anni fa a Madrid, col sindaco di Madrid, në emër të organizatë që unë kam themelu rrëth 25 vite më parë në Madrid me kryetarin e bashkisë Madridit. Quest'anno la capitale europea dello sport è Genova, la mia città. Këtë vit, krye qyteti Europian i Sportit është Genova, qyteti jem. Në 25, l'anno prossimo sarà Tallinn in Estonia. Vitin e arshëm ka me kenë Tallinni, krye qyteti Estonisë, krye qyteti Europian i Sportit. 26 sarà Napoli, Italia. Dhe në vitin 2026 ka me kenë Napoli në Itali. 27 sarà Zaragoza in Spagna. Në vitin 2027 ka me kenë Zaragoza në Spanjë. Poi abbiamo le capitali mondiali dello sport. Quest'anno è Sofia. Kemi gjithashtu edhe kryeqytetet botërore të sportit, në të cilin këtë vit është Sofia e Bullgarisë. Il prossimo anno è il Principato di Monaco, Monte Carlo. Vitin e arshëm është Principata e Monakos në Monte Carlo. Nel 26 capitale mondiale dello sport sarà Baku.
Në vitin 2026 ka me kënë Baku, ja, kryeqytet e Azerbajxhanit. Në 27 abbiamo tre candidati importanti come capitale mondiale, che sono Buenos Aires, Santiago di Cali e Porto Gaia, che sono due municipi di Portogallo, Porto e Gaia, che si sono unite per la candidatura a capitale mondiale del 27. Quindi sarà una grande competizione tra queste tre città per sapere chi sarà capitale mondiale. Ndërsa në vitin 2027 kemi një garë prej tre qytetesh për qytetin botëror të sportit, një ndër ta është Buenos Aires, Santiago di Cali, Portugalia, dhe Colombia, Santiago di Cali, Colombia. Në Kolumbi dhe Porto, që është bashku, Porto Gaia, që është bashku dy qytete bashk për të prur një kandidaturë sa më të mirë si kryeqyteti botëror i sportit. Attualmente siamo presenti in quattro continenti. Ci manca l'Oceania. Aktualisht jemi prezent në 4 kontinente dhe mungon Oceania. 5.000 città premiate dalla nostra organizzazione nel mondo. Është e rëndësishme u theksu që ne kemi 5.000 qytete europiane të dekoruara nga shoqata jonë në botë. Quindi noi siamo un grande network importante per fare grandi progetti fra le varie città delle varie nazioni, specialmente per le europee con progetti Erasmus. Kështu që ne jemi një rrjet shumë i madh botëror, por sidomos në Europë, në cilin pretendojmë për me marrë shumë projekte, sidomos ata që janë projektet Erasmus. Abbiamo una nostra organizzazione EPSI che cura i progetti finanziabili dall'Europa. Kemi një shoqat tonen, skuze në nëma, EPSI? EPSI. EPSI, në të cilën nëmojmë pjestartë të tjerë për me kry aplikime në Europë. Quindi io ringrazio l'amministrazione per la volontà di diventare città europea dell'aeroporto e spero che l'Albania possa diventare presto da candidata a diventare membro della Commissione europea, del Parlamento europeo, del Consiglio d'Europa. Falenderoj Bashkinë Shkodër për dëshirën dhe vullnetin e mirë për të qenë qyteti Europian i sportit në vitin 2025 dhe shpresoj që edhe Shqipëria në vitet në vijim të jetë pjesë e Komisionit Europian dhe pjesë e Bashkimit Europian. Grazie. Faleminderit. Da quello che avete parlato con il sindaco, riesce scutere e soddisfare le condizioni richieste da voi per questa organizzazione? Ma noi stiamo vedendo i primi dati e il dossier di candidatura e i dati sono confortanti. Sono confortanti, oltretutto nel football avete battuto anche Tirana, che è stata città europea dello sport già 2 anni fa, quindi questa è una battuta ovviamente, no? Però penso che Skoda abbia tutte le possibilità per avvenire fra i 5.000 municipi del mondo riconosciuti da noi e dall'UNESCO. Atëherë besoj që kandidatura është goxha e mirë, që Shkodra me kanë pjesë e një nërë 5.000 qyteteve kandidate të pjesë të rritit të qyteteve Europianit sportit. Vice Minister, to be here with us today in this evaluation. Pikë spore, du me falenëru Bashkin, Komitetin Olimpik dhe Ministrinë e Sportit, që ne jemi këtu sot prezent për me bavë vlerësimin e kandidaturës. I would like to explain a little bit who we are, what we do, and what are the benefits of the title. Do doja me shpjegu pak kush jemi ne, çfarë bëjmë dhe cilat janë benefitet e titullit. ACC is the worldwide capitals and cities of a sport federation. We are located in Brussels and we are a non-profit association. Ne jemi një shoqat jo qeveritare, jo fitimprurëse, me qendër në Bruxelles, në të cilin kena rrjetin e të gjithë qyteteve dhe kryeqyteteve europiane të sportit. What we do is evaluate the cities according to the sport policies, understanding the sport as health, well-being, social inclusion instrument and tool, as a culture and as educational instrument tool. Ne vlerësojmë qytetet e ndryshme
në lidhje me promovimin e politikave sociale, promovimin e sportit si burim shëndetit. Giving the right to everybody to practice physical activity from kids to seniors, disabled, and to getting different goals as for example gender equality through the sport. Gjithashtu edhe për gjithë përfshirjen në sport, duke mos parasysh barazinë gjinore në sport. After 25 years we have the recognition of the European Commission in the Article 50 of the white paper. Pas 25 vitesh ne kena marr njohjen nga Bashkimi Evropian për kartën e bardhë në sport. We are official partners of UNESCO. Jena partner zyrtar të UNESCO-s. In the American continent we are partners of the American Council of Sport and the Organization of American States. Në kontinentin Amerikës jena pjesë e and as the president says we have the biggest network of sport cities around the world with more than 5000 municipalities. Dhe siç tha presidenti, ne kemi rrjetin më të madh në botë me 5000 bashki pjesë rrjetit të qytetit evropian të sportit. We have different categories according to the size of the cities. In this way we have the European Capital of Sport is only one per continent. Në gjithashtu në bazë të qyteteve kemi kategorizimin e titujve në përmes numrit të qytetarëve. Then we have the European City of Sport as a Skodra, cities in between half million inhabitants and 25,000 inhabitants. Kemi titullin e qyteteve europiane të sportit që janë mes 100,000 dhe 200,000 banorëve. And we can recognize multi awards, multi cities all around the continent. Gjithashtu mund të njohim disa tituj në disa qytete në disa kontinente të ndryshme. Then we have the European Town of Sport cities below 25,000 inhabitants. Pastaj kemi qytetet europiane për qytetet në 25,000 banor. European Region of Sport when the whole region applies under the same title. Rajonet europiane të sportit kur i gjithë rajoni aplikon si rajon europian. And the European Community of Sport when more than 3 cities apply under the same candidature. Dhe komunitetin e qyteteve europiane ku minimumi 3 qytete aplikojnë për titullin. What are the benefits of the title? First is an international recognition. Përfitimet e titullit janë disa. Një ndër ta është njohja në ndërkombëtare. Put in value the sport policies of the cities. Mishtu vlerat politikave të sportit qytetit. Develop a 365 days of sport calendar. Zhvillimi aktiviteteve sportive 365 ditë vitit. Taking part on the biggest network of sporting cities all around the world. Të qenurit pjesë e rrjetit të madh qyteteve europiane të sportit në gjithë botën. In where they can share expertise and knowledge and whatever. Në të cilin ato mund të lidhen me ekspertizë me njëri tjetrin, dije apo çdo gjë tjetër. And the possibility of getting European funds with different associations that we are working on. And the last year we have gotten more than 1.5 million euros that we distributed to different cities that have been awarded. Dhe mundësinë e thithjes së investimeve, siç kemi shoqatën tonë, kur vitin e kaluar kemi marrë rreth 1.5 milion euro, të cilët ne kemi shpërndarë dhe kemi ndihmuar për qytetet e ndryshme europiane. As we used to say, this is an emotional tool in the hands of the policy makers to get a better society through the physical activity and sport. Në vetvete, kjo është një mjet në dorën e atyre të cilët krijojnë politikat e sportit për të përmirësuar jetën e përditshme të qytetarëve. And I could like to finalize with 3 examples of the benefits of the title, tangible. Dhe do doja që të përfundoja me 3 gjonat kryesore të titullit që e para është e prekshme. First is the return on investment of the title. For example, Andalusia, European Region of Sport 2021 in Spain, they got an economical impact of more than 150 million euros during the year. Është kthimi i investimit, siç është Andalusia vitin e kaluar, rajoni europian i sportit, cili ka marrë 150 milion euro in impact. Impakti i kthyem në qytet. Then we have a social return, for example, Antwerp, European Capital of Sport 2013, they increase in almost 10 points the active people in the city. Gjithashtu, e dyta është qyteti City of? Almost Antwerp. Antwerp. Antwerp në Belgjikë, Belgium, në cilin ka pas një impact social shumë të madh, cili është 10 fishu.
Last but not least, health return. For example, Glasgow, European Capital of Sport 2023 again, they introduced the movement prescriptions to seniors. Gjithashtu, Glasgow në vitin e kaluar ishte qyteti evropian i sportit, kishte kthimin e 2023. Në vitin 2023 kishte Glasgow had the movement prescriptions for seniors. Kishte masivizimin e sportit, regjistrimin e tërëve në sport. What does mean? The doctors gives to seniors more movement and reduce medication. And with the cost that they have saved, they invest in sport facilities for seniors. Doktorat i kanë dhënë sportistave lëvizje dhe i kanë ofruar rilaks. Lëvizje sportive kanë dhënë ushtrime më shumë, në mënyrë që të reduktohet më tepër përthithja e ilaçeve për pacientët sportistë. So these are three very good examples of what the cities could get according to the title. So we wish all the best to Skodra. And let's see what happened and at the end if they could be with us in the European Parliament in December, which is the award ceremony with the rest of the awarded cities all around the world. Këto ishin tre përfitimet kryesore të titullit. Shpresojmë që në dhjetor në Parlamentin Evropian në Bruxelles, edhe Shkodra të jetë një kandidaturë e vlefshme për rrjetin e qyteteve evropianëve të sportit të vitit 2025. And for the journalists, we have here our magazine, so you can check the news, what we do, our network, etc., so you can check it out whenever you want. Për gazetarët, kemi revistën tonë, të cilën mund të marrni, të ndjekni përmes atyre që ne bëjmë. Është për ju. Mirë përshëndetje, jam super entuziasmuar që ndodhem në këtë tavolin me presidentin e ACS Europe, zotin Lupateli, me Hugo Alonson, sekretarin, si dhe me presidentin e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, zotin Fideliudi, dhe në kryetarin e bashkisë Shkodrës. Jam emocionuar sot sepse po shikojmë që sporti tashmë ka marrë një vëmendje shumë të madhe në opinion publik, por edhe në arenat ndërkombëtare, duke zhvilluar aktivitete kombëtare dhe ndërkombëtare në nivel më të lartë, por gjithashtu po shikojmë që edhe një nga prioritetet më kryesore të qeverisë shqiptare është edhe sporti. Nuk ka qenë lehtë dhe ne i dimë sfidat e sportit shqiptar, por realisht vlem për të falendëruar kryetarin e Bashkisë Tiranës, me të cilin kemi nisur rrugtimin e parë duke fituar titullin Tirana qyteti evropian i sportit, por edhe këtë vit gjithashtu edhe kryeqyteti edhe Vlora, qyteti evropian i sportit, tashmë duket që kemi kthyer në traditë dhe një nga detyrat e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit nuk është vetëm sporti elitar, nuk është vetëm sporti shkollor dhe ekipe sportive në shkolla që tashmë qeveria së bashku me Komitetin Olimpik Kombëtar Shqiptar po zhvillon një projekt masiv të ekipeve sportive në shkolla, ku marrin pjesë mbi 10.000 fëmijë. Pra duket që përmes sportit dhe benefitet ashtu siç edhe Hugo përmendi, benefitet dhe kthimet mbrapa të sportit janë të jashtëzakonshme. Kështu që një nga prioritetet e qeverisë dhe politikat tona është që sporti masiv edhe sporti në vend. Ndjehem sot krenar sepse shikoj që duke u përpjekur për të fituar titullin, çdo qytet tashmë i Shqipërisë po bën një skanim të gjendjes së infrastrukturës, së ekipeve, së të kategorive grupmoshave të futbollit apo të gjithë disiplinave të tjera të sporteve. Dhe kjo jo vetëm e lën në një skanim, por edhe në një premtim apo zotim, ashtu siç edhe Bashkia e Shkodrës po merr për vitin 2025 që do të jetë më tepër e përfshirë në aktivitetet sportive, në infrastrukturë sportive, por edhe në sportin për të gjithë. Nuk është e lehtë që të fitosh titullin, por besoj që mbas fitores është edhe më e vështirë, sepse duhet që brenda një viti patjetër duhet të përmbushim kriteret e aktiviteteve, e jetës shëndetshme, e promovimit të çdo lloj disipline sportive. Shpresoj që edhe Shkodra të jetë në komisionin në Bruxelles për të marrë këtë flamur, edhe jo vetëm për të marrë, por ashtu siç edhe Vlora që vlen për të vogëzuar, që këtë vit kemi parë një boom eventesh, por kemi parë edhe një lëvizje sportive, edhe ne shpresojmë që këtë lëvizje sportive të kthehet vërtet në ato benefite që sapo i dëgjuam edhe nga zoti Alonso. Unë nuk do doja të zgjatesha, po thjesht ndjej privilegjin dhe ndjej edhe
mirënjohje për televizionet, për ju që transmetoni sport, sepse duke u bërë gjithë bashkë, besoj siç Komiteti Olimpik, Ministria e Arsimit, por edhe bashkitë e çdo vendi, unë besoj që ne do të japim një hon më të madhe sportit, edhe realisht do të promovojmë atë që vetë i ka benefite sporti. Kështu që unë i uroj sukses e Shkodrës, edhe vlen për të pozuar një grup i jashtëzakonshëm mbrapa, sepse japim falënderim kryetarin dhe nën kryetarin, por është një grup mbrapa i bashkisë që është drejtoria e sportit edhe pjesa tjetër që kanë punuar jashtëzakonisht shumë për të treguar dhe për të arritur se çfarë sporti i Shkodrës ka edhe do të ketë. Në qënë se sporti për të zhvilluar të tonë infrastrukturë, të ketë një paket për saktuar investimesh nga qeveria në bashkëpunim me pushtetin vendor për Shkodrën? Pa tjetër që po. Këto nisma janë ato që nxisin, prandaj po thoje që fitore e këtij titulli janë nisma që nxisin qeverinë qendrore, por edhe qeverinë vendore për të marrë nisma për infrastrukturë, por edhe për financime, sepse realisht sporti pa financim edhe pa infrastrukturë nuk do të arritë që të bëhet. Por e shpreha që ne, si për infrastrukturën sportive, duke marrë shkase dhe vende tjera për sa i përket ndërtimit të tre stadiumeve tjera dhe qendrave sportive, ashtu edhe në Shkodër besoj patjetër që do të jetë kjo nisëm, por gjithashtu edhe projekti masiv, pra janë pjesë e financimit qeverisë shqiptare, por që gjenë zbatim në njerëz që din të punojnë, një njerëz që përkushtohen, ashtu që është Komiteti Olimpik dhe personalisht Zoti Ylli, i cili me angazhimin e ti personal, por edhe të Komiteti Olimpik Institucional, është duke realizuar më së miri. Tani shpresoj që Shkodra do të bëjë më të mirën, duke i besuar, dhe besoj që edhe delegatët që janë përfaqësuar sot prezent, unë besoj që do të jenë një ndihmë, një suporti për të zhvilluar më tepër emrin, figurën e çdo sportisti, çdo imazhi të qytetit të Shkodrës, sepse vërtet për mendimin tim e meriton. Shkodra është djepi i sportit, do të thoya sot. Faleminderit. Përshëndetje gjithëve, i nderuar Zoti Lupateli, i nderuar sekretari i përgjithshëm, drejtori i Europës për Access Europe. Janë miqtë mirë që e duan Shqipërinë, njerëzit që janë sot këtu si delegacioni i Access Europe, që është një shoqat që monitorohet nga Bashkimi Evropian. Pra vërtet është një OEF pa qëllim fitimi, po qëllimi më i madh i tyre është të promovojnë sportin dhe lëvizjen olimpike në të gjithë qytetet dhe kryeqytetet e botës. Unë nuk dua të zgjatem me statistikat që shprehu dhe presidenti dhe sekretari që janë prezent në 5000 bashki në të gjithë botën, beneficet që ka sporti, po unë do të përqendrohem tek qyteti europian i sportit që është kandidatura e Shkodrës. Nuk është e lehtë për ta marrur këtë kandidaturë, pasi duhen plotësuar disa kushte dhe disa kritere, duhet të ketë pak infrastrukturë sportive, pallat sporti, stadium, palestra, po mbi të gjitha, këta e thanë dhe në fillim të bisedës që bëri Zoti Lupateli, tha që ne erdhëm këtu si pasoj dhe sugjerimeve të Komitetit Olimpik, po njëkohësisht dhe zëvendësministrit, që bashkërisht ne kemi lobuar dhe për Tiranën për para 2 vjetësh për qenë qytet europian i sportit, dhe për këtë vit që është Vlora qytet europian i sportit, po njëkohësisht dhe Prishtina. Por çfarë beneficesh ka qyteti nga kjo? E para që si presidenti Komitetit Olimpik, unë dua të them që sporti është një aset shumë i çmuar në duart e qytetarëve shqiptarë, ku vetëm 3% e popullsisë merr me aktivitet fizik. Është një shifër alarmante për qeverinë shqiptare. Dua të jap një shembull ku presidenti Obama në mandatin e parë të tij kur u zgjodh, takimin e parë e bëri me elitën e sportit amerikan. Dhe mbasi mblodhi të gjithë kampionët e Amerikës atje në shpinë e bardhë, i tha, ju jeni krenaria jonë kombëtare. Dhe ngriti një task force dhe imagjinoni që Amerika e ka goxha infrastrukturë sportive dhe dha $262 bilion për të investuar në sport, sepse shoqëria amerikane është bërë obeze. Sporti nuk është vetëm një garë për titullin apo një medalje në lojrat olimpike. Sporti është një garë për jetën, që do të thotë, ne duhet që në përmjet këti aktiviteti që mund të zhvillohet në Shkodër në vitin 2025, ne duhet të afrojmë rinin, të largojmë nga lokalet, nga veset, nga duhani, nga alkoli, nga obeziteti, nga qëndrimi pranë kompjuterit dhe celularit, dhe të afrojmë ato afër palestrave.
sepse duke pasur një rini të shëndetshme, do të kemi dhe një popullat në të ardhmen me shëndet të plot. Dhe duke investuar në sport, do ulen shpenzimet në shëndetësi. Ky është vizioni dhe i Komitetit Olimpik, dhe i Ministrisë, dhe i Qeverisë, që bashkë të gjitha institucionet kanë bërë një punë të mirë, dhe sporti po gjallërohet, lëvizja olimpike po gjallërohet. Nuk e bën vetëm Komiteti Olimpik, pa mbështetjen e Bashkisë së Shkodrës dhe gjitha bashkive të vendit. Pa mbështetjen e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, pa mbështetjen e Qeverisë Shqiptare dhe të Parlamentit Shqiptar që ka bërë disa ligje të mira që sot Shqipërisë nuk i ikin më 37 medalje në 30 vjet që kanë ikur dhe një shkodran që bëri me Shqipërinë në 2008 dhe në 2012 vajti bëri për flamurin bulgar. Dhe do të thoni tradhtoi Shqipërinë, asnjëri nga këta nuk e ka tradhtuar Shqipërinë, se një sportist jetën e ka shumë të shkurtër dhe nuk mund të presi Eliz Guri sa ti bëhet një palestër moderne, sa ti bëhet një ligj parlamenti i mirë, sa të merresh shpërblimet, se jeta e tij mbaron. Prandaj ne kemi bërë disa ligje të mira në parlament, nuk kam gjithë sekretari komisionit të edukimit dhe të sportit në parlament dhe janë bërë disa ligje të mira që ne jo vetëm po na afrohen sportist nga vendet e lindjes për të përfaqësuar me Shqipërinë, po kanë lënë dhe Italinë dhe kanë ardhur për të përfaqësuar Shqipërinë, sepse ligji shqiptar është një nga ligjet më të mira në botë. Duke pasur titullin qyteti evropian i sportit Shkodra, t'jeni të sigurt që do të bëhen më shumë investime edhe nga privat për të ndërtuar hotele, për të ndërtuar restorante, se të gjithë federatat që ne do të bëjmë një mbledhje me gjithë federata shqiptare mbasi titullit të merret muajin dhjetor në Bruksel, do t'i thrasim tur Shkodër me kryetarin e bashkisë që të gjitha federatat të iniciojnë me federatat e tyre homologe europiane, ballkanike dhe botërore dhe të sjellin në Shkodër vitin tjetër aktivitete që ata kanë për t'i bërë në vende të ndryshme. Ky është lobimi që Komiteti Olimpik, federatat tona përkatëse duhet të bashkunojmë që të sjellim sa më shumë aktivitete, qoftë boksi, qoftë atletike, qoftë mundje, peshngritje, çiklizmi, taekwondoje apo sportet të gjimnastikës që Endri e tha që Shkodra është djepi i sportit. Unë e kam pas ëndër kur bëja sport dhe kur vija në Shkodër në pallatin e sportit që në atë kohë ishte kisha që është sot ishte pallat sporti, kur ndeshesha në pallat sporti dhe kisha knajsin, kur ndeshesha me Shkodran, qof me Montçupin, qof me Paulin Merlën, qof dhe me sportista tjerë, me Ali Amzën, që jam ndeshu në këtu në pallatin e sportit, kur fitoj apo humbi ata vetëm të duar trokisit. Sporti i jon është Shkodra është djepi sportit tonë dhe ne duam ta gjallërojmë sportin në Shkodër. Shkodra ka sjell kampionate dhe ka sjell kanë nxjerr kampion në futboll. Yjet e futbollit famshëm që nga koha e Paulin Nojës, e Sababizit, e Xan Ragamit, e të gjithë Ajrolla Lekës kanë qenë, unë kam qenë në Razëm, shkoja ndër vite atje dhe shikoja ekipin e Shkodrës se si stërvitëshim. Sot Shkodra ka një stadium model, ka një ekip futbolli model që pretendon për të marrë titullin, por ne duam që jo vetëm një sport, po të gjitha sportet e Shkodrës duhet i gjallërojmë. Ashtu si që ka pas tradit në mundje, në peshngritje, në notë dhe në çiklizëm, ne duhet në përmjet qytetit Europian Sportit, duam të gjallërojmë të qytetë se gjithë federatat që do vinë për të aktivizuar dhe për të bërë kampionate këtu në Shkodrë, do të vinë, do të pak. Paguajnë hotelin, do të paguajnë restorantin, do të paguajnë taksin dhe gjitha shpenzimet. Tirana ka fituar mbi 60 milion euro për para 2 vjetës përsa i përket qyteti Europian i sportit. Dhe kjo është shumë e matshme. Me gjithë parat që vinë nga të gjithë ekipet që vinë, nga gjitha komodimet që bëhen në hotel, nga gjithë restorante dhe janë gjithë shifrat të matshme nga biletat, nga palatet e sportit dhe nga gjithë shka. Por, sportin në Shkodër ka nevojë si që ka nevoj Shkodra dhe për një autostrad për ta lidhur atë më kryqiteti dhe për ta lidhur me gjithë vëndet e Europës, që është shumë e rëndësishme dhe është prioritet, por kjo nuk do thot që sportin Shkodrë do e thelë për mibisht. Unë duha ta falenderoj kryetarin e bashkisë Shkodrës, që nga propozimi që ne bashkë me Endrin i bëm, dhe i thamë, duhet që Shkodra ta aplikoj për të bërë qyteti Europian i Shkodrës, u të regua me njeri gachëm, vuri stafin e vetë në kryetarin e bashkisë dhe ju the me bindje që kanë bërë një prezantim model që e kam parë dhe sot do t'ja prezantojnë dhe delegacionit
të Access Europe që kanë ardhur për të parë gjithë zhvillimet e sportit në Shkodër dhe mënyra si do të zhvillohen aktivitetet në vitin 2025. Unë mendoj që kemi shumë punë për të bërë. Endri e tha që ne kemi gati në gjithë qarkun e Shkodrës mbi 150 ekipe, duke filluar nga Fusharzi, nga Puka, nga Vaudejës, nga Malësia Madhe dhe këtu në Shkodër, që kemi ekipe fëmijësh nga mosha 8, 9 dhe 10 vjeç deri në moshën 17 vjeç në basketbol dhe në volejbol. Por i kemi propozuar qeverisë se nuk duhet ngelim në dy sporte, sepse sporti nuk bëhet në Komitet Olimpik, nuk bëhet as ministri, sporti bëhet në bashki, sporti bëhet në qytete, sporti bëhet në shkollë. Qofse ne do bashkojmë energjitë dhe sinergjitë tona që t'i vim në ndihmë bashkisë Shkodrës dhe gjithë bashkive të qarkut, që sporti të ketë mundësi të marrë vendin e duhur në qytetin e Shkodrës. Shkodra është me liqen, Shkodra është me lumë, Shkodra është me det, që ne përveç këtyre sporteve individuale që kemi dhe basketbollit dhe volejbollit dhe atletikës, por ne kemi mundësi të zhvillojmë dhe sportet e ujit, këtu qoftë në liqen, qoftë në lumë, që të kemi mundësi të agjellorim lëvizjen olimpike. Dhe lajmi i fundit që dua t'ju jap, në 15 shtator, ne kemi bërë një memorandum bashkëpunimi me Komitetin Olimpik Austriak. Zvëns presidenti Komitetit Olimpik Austriak, është një mik i mirë i Shqipëris, i Komitetit Olimpik, dhe është një bilioner që ka 11 rizorte skish, ku 8 ka në Austri, 2 ka në Zvicër dhe 1 ka në Itali. Dhe ne kemi afruar atë për të ardhur këtu në Shkodër, për ta marrë qoftë me makinë dhe me helikopter, kemi biseduar dhe me qeverinë shqiptare, që ne Shkodrës kemi mundësi të bëjmë një resort skish, pasi 70.000 qytetarë shqiptarë ikin nga Shqipëria për të shkuar në Kolashim, për të shkuar në Mavrov, për të shkuar në Alpet e Dolomiteve, për të shkuar në Zvicër, në Austri, janë para që ikin Shqipërisë. Ne duam që para të mbesin këtu dhe të kemi mundësi që sporti i skive është një sport që ka lidhje me turizmin. Duke bërë një piskish, do vi biznesi privat për të ndërtuar hotelin, për të ndërtuar restorantin dhe për të bërë infrastrukturin që i takon qeverisë shqiptare, që ne, në rast se ne, do të kemi të gjithë aksesin e mundur, që të kemi uj, duhet uj ka disa kushte pista e skive, do uj në majtë malit, do energji elektrike, do dhe rrugë. Në rast se ne, e kemi filluar tani kërkimin, bashkia është gati për të na bërë prezantimin në 15 shtator, për të na dhënë dhe pikat se ku mundemi ne të përqendrohemi, ne do t'i vijmë në ndihmë jo vetëm qytetarëve të Shkodrës, por qytetarëve gjithë Shqipërisë që e duan sportin e skive, e duan borën, edhe do t'i vijmë Shkodrës në ndihmë për të zhvilluar turizmin, qoftë atë veror, po qoftë atë dimëror, që Shkodra të ketë mundësi që të ketë turizëm 12 muaj të vitit, këtë mundësi që të gjallëroj qyteti Shkodrës për të sjellë një turnover dhe për bashkinë. Unë nuk dua të zgjatem, dua t'ju falenderoj mediat që keni treguar interes, që keni ardhur sot në këtë konferencë dhe për të parë prezantimin që bashkia Shkodrës do t'i bëjë delegacionit nga Bashkimi Evropian. Në çështë momenti edhe ti përmendimi, ju thashë më jashtë mirë për organizmin për pjesën e skive. Sporti shkodran ka shumë nevojë për shumë shteti. Por prej vite duke një profesor afër me këtë sport, dy pikat më kryesore janë ndërtimi i një pallati sporti të ri, si dhe një pishinë për sportet e ujit, që Shkodra sot nuk ka asnjë pishinë. Ka një pallat sporti modest që është ndërtuar ndër të parë, por tashmë ka mbetur i kategorisë të tretë. Ndoshta me këtë mbështetjen e olimpizmit ndërkombëtar mund të lobohet edhe për pallatin e sportit, si edhe për një pishinë. Bota nuk je para as për pishin, as për pallate sporti. Këto janë strategjitë qeverisë shqiptare dhe unë e kam vetë në vëmendje Shkodrën, po gjithkohësisht ne i kemi bërë dhe një projekt qeverisë shqiptare bashkërisht me kryetarin e bashkisë që Shkodra ka pasur rekordmena në notë. Dhe në Shqipëri GAC nuk ka asnjë pishin 50 metra të mbyllur. Pra, kur shkon në kampionat evropian apo botror dhe lërat olimpike, janë kushte fantastike të pishinave dhe trampolinave të notit. Në Shqipëri nuk e kemi akoma. Kemi bërë gati një projekt të një qendre olimpike që do t'jetë qendra, ndoshta jo më e madhe, po më e bukur në botë përsa i përket lëvizjes olimpike, ku do të ketë brenda një pishin, do të ketë një pallat sporti, do të ketë një stadium me 21.508 vende, do të ketë
aktivitete për boksin, për mundje, për peshngritjen dhe pothuajse 95% të sporteve olimpike do të jenë në këtë qendër ku do të ketë dhe hoteleri dhe spital dhe lojrat e ujit. A do të kemi ne dëshirë për ta bërë? Unë mendoj që është shumë e mundur. Për shembull, në Malin e Zi ne kemi parë dhe janë të gatshëm me 200 mijë dollar, një pishin 50 metra mund të mbulohet me një çadër dhe bëhet me kondicioner, si që ishte në Francë, dhe mundja, dhe judo, dhe voleboli janë bërë në qadra, me ajer, mbushet, dhe organizohen dhe bëhen dhe të çmontuara. Unë mendoj që ne jemi në rrugë të mbarë, Shkodra ka nevojë për shumë gjëra, por unë si njëri sportit do të angres zëri, nuk do presë sa të bëhet rruga, apo sa të bëhet një infrastruktur tjetër, prioriteti im, edhe i ministris, edhe i Endrit Bashi, e zvëns ministri që bashkëpunimi me ministrin dhe Komitetin Olimpik është s'ka qenë kur më parë si që është tani, mendoj që ne do të nxisim dhe kryetarin e bashkis që të kemi mundësi ashtu si biznesi privat këtu në Shkodër, që ka bërë një qëndër tenisi dhe padeli këtu në të dalë Shkodrës, u bashkuan 5 biznesmen dhe kanë bërë një investim fantastik, ne duhet që të kemi disa iniciativa dhe private, sepse po të shikosh, është bërë një ligj i mirë që në rast se një biznesmen ndërton një pallat dhe poshtë pallatit do të bëjë një pishinë ose një palestër, të vëshën për pjesën e infrastrukturës sportive nuk e ka 20%, e ka 6%. Dhe taksën e bashkisë nuk e ka 8%, si që ka Tiranë, po e ka 2%. Këto janë disa incentiva që ne duhet që nuk mund t'i kërkojmë shtetit gjithçka, po duhet bashkë me biznesin privat, të kemi mundësi të japim akses dhe privat që të investoj, sepse pishina mund të përdoret dhe për qytetarët, mund të përdoret me orare të ndryshme dhe për sportistët. Ne nuk mund të bëjmë sport vetëm 3 muaj kur është pishina në Tiranë, apo në Durrës, apo në Vlorë, por ne duhet që sportin të bëjmë për 12 muajt e vitit. Këto janë prioritetet tona që ne bashkë me Benetin kemi bërë një plan të detajuar që si do të rinjallim dhe njerë Shkodrën, si do të rinjallim dhe njerë sportin e Shkodrës që kanë qenë kampionë në volebol, në basketbol, në atletik, në boks, në mundje, në peshngritje, në qiklizëm, ku janë këta talente, prandaj është një moment shumë i mirë që po bashkuam energjit dhe sinergjit tona, tjene të sigur që ne do t'ja dalim. All together with the banners? Yes.